zoti kryeministër, pak para fillimit të mbledhjes nga ambientet e kryeministrisë, u pa të dal Tom Doshi, ish aleati juaj, personi shpallur non grata. U takuat ju me zotin Doshi dhe çfarë diskutuat? Do bëni një aleancë për zgjedhjet vendore? Nuk kam asnjë dieni për këtë, edhe se kush hyn dhe kush del në gjithë të godinë nuk është fare detyra ime, unë hy nga diku edhe kam pjesën time të punës, kështu që se kush hyn dhe kush del është mbas detyra juaj të përgjoni, nuk është detyra ime të kontrolloj.